Për më shumë se 2 dekada karrierë kanë bërë muzikë alternative, mirë po ka 11 vjet prej kur herën e fundit kanë performuar në Prishtinë. Bendi Porno ka hapur të premten mbrëma një kapitull të ri në kryeqytet, duke promovuar mes tjerash edhe albumin e tyre të ri Dritë Hije, të cilin e kanë incizuar live pa publik gjatë pranverës në Prishtinë. E për herë të parë kanë sjell këngët e tij live, duke e shndruar skenën e vogël të hapësirës për kulturë alternative Defy Them në një vend të stërmbushur me njerëz. Edhe të rinjtë kanë përqafuar muzikën e tyre e të gjithë njerëzit kanë dëshmuar se publiku i Prishtinës akoma e mban në vete adhurimin e muzikës alternative. Hapjen e mbrëmjes se ka bërë projekti muzikor Toka Shitet i udhëhequr nga Idris Ahmeti, një emër i njohur i rokut alternativ nga Shkupi. Projekti ka sjellë në skenë një qasje të veçantë duke eksploruar një territor ende pak të shkelur mes muzikës popullore shqiptare dhe indie rock. Në qendër të performancës ka qenë sharkia, instrument tradicional i përdorur gjerësisht në muzikën popullore të Ballkanit. Këto janë ndërthurur me vokalin e thellë dhe emocional të Ahmetit, duke prodhuar një shprehje autentike dhe të pazakontë për skenën alternative vendore, një hyrje që ka përgatitur publikun për pjesën e mbetur të mbrëmjes. EP-ja Dritë Hije përfaqëson një fazë të re në diskografinë e Pornos, duke u renditur për krah albumeve si Kokë plot fotografi, Zhurmuesi dhe Dy ftyrshi. Projekti ruan gjuhën muzikore karakteristike të bendit, por njëkohësisht e zhvendos fokusin drejt përvojës së drejtpërdrejtë dhe energjisë së skenës. Kjo qasje është reflektuar edhe në performancën e Prishtinës, ku publiku ka qenë pjesë aktive e rrjedhës së koncertit. Në deklaratën e tij, Dritro Nikçi, njëri nga boshtet krijuese të bendit, ka theksuar se motivimi kryesor për vazhdimsinë e Pornos mbetet vetë procesi i të bërit muzikë dhe dinamika mes anëtarëve të grupit. Një është që e nevoja me bo muzikë. Pjesa tjetër është me kon jetë të bo muzikë. Kështu që kërë me krenarin, me Nësimin, edhe tash me Lumin si antar të ri, është prap jemi një grup kompakt, dhe që kjo për mu që kjo është që kënaqësia të bëmit muzikë, kur për një me e ki një ekip me cilë merësh vesh, me cilë e ki e ndonë atin dinamikën, thjesht kuptosh në skenë, mund është me shku prej një ekstremin tjetrin, dhe fundit Porno do këtë që arsye pëse na egzistojmë është që kjo, dhe faktisht skena, live muzika. Edhe pse, ironikisht, s'kemi bo që 11 vjetë në Prishtinë, për shembull, muzikë. Qasja ndaj EP-së së fundit Dritë Hije përbën një kthes domethënëse në mënyrën e krijimit të bendit. Nikçi ka sqaruar se ky projekt është realizuar si një live EP, i performuar dhe i incizuar drejt për drejt në Kino Armata, pa publik, duke shmangur procesin klasik të incizimit në studio. Fakti që na kemi publiku EP live, se Dritë Hije është live EP, cilin thjesht e kemi performu live në Kino Armata, aty e kemi incizu, gjiru edhe që e ka qenë mënyra qysh ju kemi qas, në fakt, edhe në albumit, e jo në mënyrën e zakonshme në studio. Kështu që një farë mënyre Dritë Hije është diçka që na e kemi lyp, nëpërmjet asaj e kemi lyp më kthy prapë në skenë bo live. E jo, më mshel në studio me bo, si pezajmë albumi i fundit para këti Dy ftyrshi, që është edhe në strikt ashtu krijese e studios. Dritë Hije në këtë kuptim shfaqet si një projekt që e vendos përvojën live në qendër të krijimit artistik, me kusht që të ketë hapësira për performanca live, sipas tij do të ketë edhe koncerte të tjera. Nëse s'kemi me u has në qatë pengesin, mungesën e skenës, mungesën e që më thonë, organizimit
s'po du me thonë të mirë fill, për s'po gjej fjalë tjetër, edhe në organizimit mirë të live koncerteve. Që më thonë, nëse që ajo ekziston, atëherë na jemi të gatshëm me bo live, me bo më shpesh koncerte. Edhe krenari Smiley, violinist i bendit, ka folur për procesin e shpejt dhe intensiv të krijimit të EP-s. Ai ka theksuar se përvojat e përbashkëta dhe njohja e gjatë mes anëtarëve e kanë lehtësuar procesin, ndërsa incizimi në Prishtinë pa publik ja ka dhënë projektit një karakter të veçantë. Albumi realisht kemi bo për një kohë, kisha thënë të shpejt, pasi që njihemi që një kohë gjatë, edhe përvoja të përbashkëta i kemi kombinu dhe i kemi kriju albumin, normal që puna me madhe ka qenë dritrës, po me që albumi u kriju edhe u incizu në dykun në pranverë, nëse se kisha gabim, në Prishtinë pa publik, i kish hije që thënë me u publiku edhe me dalë para publikut në Kosovë edhe në Shqipëri, ishim para disa ditë në Tiranë, bëm një farë lloj promovimit të albumit, dhe asonte në Prishtinë para publikut Prishtinës, edhe kalum besoj që është shumë mirë. Ka treguar se Dritë hije është promovuar fillimisht në Tiranë, ndërsa performanca në Prishtinë ka qenë domosdoshme, si kthim para publikut që e ka ndjekur bendin që nga fillimet. Sonte ka pas, nëse s'ka bëj pothuajse për gjithë albumeve këngë, ashtu që pasi që realisht era e fundit, nëse s'ka bëj ka ndoshta 11 vjet që nuk kemi performuar në Prishtinë, edhe brenda këtyre 11 vjetëve kanë dalë 2 albume të reja, nëse s'ka bëj. Ashtu që ka pas sonte albume përveç albumit fundit, ka pas këngë edhe pothuajse për gjithë albumeve tjerë. Reagimi i publikut ka qenë menjëhershëm dhe i vazhdueshëm gjatë gjithë mbrëmjes. Shpat Deda, artisti pranishëm në publik, e ka cilësuar koncertin si një dëshmi të gjallë se muzika alternative vazhdon të ketë audiencë në Prishtinë. Ka qenë një atmosferë super, kur të që ka qenë këto, besoj që i ka ndjeje sonte, bendi punojnë një për bendeve ma të rëndësishme të skenës alternative të Prishtinës, punojnë një për shtyllave, Dritro dhe kjo bend. Për mu ke knatësimi në gjuhë prapë, në Dritën e kom shok edhe bashkëpunëtorë dhe vlerësoj shumë edhe si muzikant edhe si shok. Po sot më boni moni shumë mirë që ka alo audiencë për muzikë alternative në Prishtinë, gjeneratat të reja e përqafun sonte këtë muzikë për mënej. E pomë, kështu që kjo na jep shpresë. Ka theksuar rëndësinë e faktit që gjeneratat e reja e kanë përqafuar këtë muzikë. Sipas tij, kjo përbën një shenjë shprehëse për vazhdimsinë e skenës alternative dhe për interesimin e publikut për forma muzikore që dalin jashtë rrymave dominuese. Ka folur edhe për albumin e tyre të ri. Albumi është në zhanrin e punos, është vazhdimsi e zhanrit tyne dhe është arsyeja se njerëz të vlerësojnë. Do të thotë me i qëndru besnik asaj që ka beson Dritro në këtë rast. Mu ka pëlqyer shumë projekti, është live projekt, që lyp përvojë dhe lyp dije me bo, edhe sot u po reagimet e njerëzve, domethënë, ti veç do të mi qy njerëz për rreth që reagojshin këngë dhe shihet që ai është me sukses. Rikthimi në kryeqytet vjen gati 5 vjet pasi bendi Porno ka performuar edhe në Prizren, ku ka shënuar një tjetër moment të rëndësishëm të lidhjes me publikun. Koncerti atje ka shërbyer si pararendës i mbrëmjes në Prishtinë, duke dëshmuar se interesi për muzikën e bendit mbetet i gjallë edhe pas një pauze të gjatë nga skenat vendore. Në tërësi, koncertin në Defy Them nuk ka qenë vetëm një promovim albumi, por një rikthim i plot i një bendi që ka ndërtuar identitetin e tij përmes qëndrueshmërisë artistike dhe refuzimit për kompromis estetik. Prania e publikut të ri dhe reagimi i fortë i audiencës kanë treguar se muzika alternative vazhdon të gjejë hapësirë në Prishtinë, ndërsa Porno mbetet një prej emrave që e mban këtë skenë të gjallë.